Mirëmbrëma, jemi sërish së bashku në këtë emision sportiv këtu në Adrianet. Tashmë është mbyllur kampionati botëror Brazil 2014 me triumfin e skuadrës së Gjermanisë. Është skuadra gjermane e cila kurorëzohet për herë të katërt kampion bote. Është emisioni fundit në këtë studio që i kushtohet botërorit Brazil 2014. Ka qenë një cikël i gjatë emisiones që i kemi kushtuar tërësisht kampionatit botëror të këtij viti. Analizën e këtij kampionati un kam preferuar ta bëj me tre kolegë të mi gazetar, i prezantoj ata pa humbur kohë, duke filluar nga Oer Turqini, mirëmbrëma Oer. Faleminderit shumë. Artur Korriku, mirëmbrëma Artur. Dhe Leonila Musaj, mirëmbrëma Leonila. Për herë të parë, Artur, një skuadër europiane ngre një trofe në tokën amerikano-latine. E kemi diskutuar dhe në emisionet e mëparshme nëse do të ndodh apo jo për herë të parë në historinë e futbollit botëror. Bilanci i këtij kampionati mund të përmbledhet me këto fjalë: merr një për herë të parë një skuadër europiane fiton një kampionat botëror në kontinentin latino-amerikan, aty ku thuhet se është magjia e futbollit. Pra barazum Brazilin, i cili e kishë marrë vidin 1958 në Europë. Gjithashtu, kjo është kampionati 20, 11 kampionate i kanë fituar Europianet, 9 kampionate i kanë fituar Latino-Amerikanet. Kampionati shënon një risi si shtatë dhe juve, për më risi është që Brazili nuk është më miti i futbolit, pra nuk është më, do jetë një skuadër si gjithë skuadrat e tjera, me plus minuset e veta, nuk do jetë më ajo që thuaj sentenca e famshme që kush rreth Brazilin merë kampionatin botëror. Gjermanët ishin skuadra më serioze që e kishte vlerësuar botërorin tamam siç duhet vlerësuar, pra kishte përgatitur prekohësh që të paraqitet në mënyrë sa më dinjitoze dhe këtë e realizoi duke u kurorëzuar si kampione. Gjermania nuk e vodhi kampionatin botëror, Gjermania e fitoi kampionatin botëror. Ishte një kampionat botëror për mendimet e mia i mërzitshëm, në kuptimin që pjesa dërmuese e ndeshjeve kryesore, ato të 16 dhe të 8 që më parë, u desh shtesa e lojës, pra duheshin 120 minuta për të parë një gol ose për të mos e parë hiç, pra që futbolli tregoi që nuk ka më diferenca të mëdha këto skuadrat që ngjiten lart. I vetëm rezultat surprizë i gjithë botërorit ishte fitoria e Gjermanisë kash i Brazilit me rezultatin 7-1. Pra ky është për mua një panoramë e kampionatit botëror që sapo mbaroi për të kampionatit 20 që u zhvillua në shtetin e Brazilit ku thuhet se futbolli ka magjinë vet, por që kësaj radhe nuk në magjepse, pasi ishin europianët që e ngretën kupën, madje ishin dhe më mirë në paraqitje skuadrat që shkuan deri në katërt apo në tetë, siç është Gjermania, Holanda, ishin skuadra më të mira se sa skuadrat latinoamerikane. Oher, në këndvështrimin tënd, si do ta përcaktoni nivelin e këtij botërori? Sigurisht që nivel shumë i lartë, një mesatar i lartë golash, ka tregon se ai që ka fituar është spektakli. Më vjen keq që këllë spektakli u bë në dëm të Brazilit, një skuadër mit, e cila në dy ndeshjet e fundit pasoi 10 gola, një dështim total, që do thoja që Brazili nuk e meritonte, ai popull që jeton në futbollin, sinqerisht nuk e meritonte një fat të tillë. Por ajo që ka më bërë për shtypje, nuk e di, doja ta ndaj edhe me kolegët, Artur, si ka mundësi që ai shok i madh i Bayernit Munich, ajo makinë e pandalshme me golash, eliminohet turpshëm nga Real Madridit, dhe 8 lojtarë apo 7 lojtarë të skuadrës kombëtare gjermane që janë boshti aktual i skuadrës gjermane që vin nga Bayern Munich, një disfatë e rëndë, arrin dhe fiton. Pra të superosh këtë mentalitet humbës është diçka shumë e vështirë. Shiko, duhet të kuptojmë diçka që është tjetër gjë Champions Liga, skuadrat klube dhe tjetër gjë përfaqësuesi. Në tek Reali nuk janë spanjoll lojtarët, po janë lojtarë të komësive të ndryshme që kanë bërë Real në Madrid, ka argentinës, ka brazilian, ka spanjoll, ka komësi, kështu që nuk e vlen që ne të bëjmë analizën pse humbet Bayerni, që është Barthama e Gjermanisë me Realin dhe nuk fiton Spanja ose nuk bën atë paraqitje, nuk është e njëjta gjë, janë dy gjëra të ndryshme. Klubet janë tashmë më të mirë se sa kombëtarët. E klubet e mëdha si Barcelona, si Reali, Manchesteri, Chelsea, skuadrat që kanë vite që ndeshen për Champions League-ën, janë një nivel shumë më i lartë se sa përfaqësuesit, pasi këtu shpenzohen edhe miliona të dollarëve për të blerë lojtarë të fuqishëm, lojtarë të mëdhenj që kushtojnë, pra kartonat e dy futbollistave
të Barcelonës apo të Realit, bëjnë më shumë se sa shumë përfaqësuese të marrës së bashku. Për shembull, po të kemi parasysh vetëm kartonin e Mesit të Iniestës dhe të ndonjë futbollisti tjetër të madh tek Barcelona, bëjnë saç bëjnë kontratat e shumë skuadrave që ne pam kampionatin për. Pra këtu është edhe diferenca që mund të themi midis klubeve të mëdha dhe kombëtarëve. Pra ti ndajm. Për mendimin tim, Champions League është një planet tjetër ku zhvillohet futboll dhe kampionati botëror për mendimin tim po i ofron një histori tjetër. Olimpiadave të sportit, siç bën olimpiadat, janë 4 vjet. Më shumë po i ngjan një olimpiadë, pra ka masivitet, ka sportivitet, por nuk ka cilësinë e Champions League-s. Leonida, a u ngrit ky botëror në nivelin që pritej? Pat ai realizoi pritshmërinë, të thoja. Po, pritshmëritë mendoj se i përmbushi, por pati surpriza gjatë rrugës, dhe ishte edhe problemi i këtij kampionati. U eliminuan skuadrat të mëdha në pjesëmarrëse në këtë botëror, siç është Italia, që u eliminua shumë herët, siç është Spanja, siç janë edhe skuadrat tjera dhe Franca, e cila mund të kishte mundësi të shkonte edhe deri në kaç apo deri në finale, por mundësit ka që ishin dhe skuadrat treguan që nuk kishin diferenca të mëdha me njëra tjetër, nuk u duan skuadrat e mëdha siç e përmendet pak më parë turi, nuk kishin skuadrat e mëdha dhe skuadrat e vogla nuk kishin diferenca mes njëra tjetrës. Por ishte gjendja fizike e lojtarëve apo kondicion apo përgatitja e stafit drejtues që e çuan në këto nivele botërorin. Them se ishte një botëror i kënaqshëm relativisht, me ndeshje jo shumë të mira, siç ishin ndeshjet, siç e përmendi prap turi pak më përpara, siç ishin ndeshjet e gjysmëfinaleve, të cilat ishin shumë shterp nga ana e golave. Ndërkohë që mendoj se në kaçe patëm një kaçe të përzgjedhur, siç është Holanda, Argentina, Brazili dhe Gjermania, megjithëse për mendimin tim Brazili nuk do të kishte ardhur deri në kaçe, edhe pse ishte skuadër organizatore e këtij botërori, sepse ishte në Leonida, nuk e meritoj Brazili të ishte në kaçe e këtij botërori. Pavarësisht se çfarë ndodhi pastaj në atë katastrofë që psoi me Gjermaninë dhe me Hollandën. Katastrofa nuk erdhi rastësisht, monat sepse gjendja e Brazilit ishte e tillë që në fillim të kampionatit, që në vigjilet e kampionatit në ndeshjen me Kroacinë ku u pa haptazi favorizimi i gjyqtarëve, të cilët ndëshkuan Kroacinë temi dhe favorizuan Brazilin, po dhe ndeshjet e tjera nuk është se ka luajtur një futboll mbreslënca ashtu siç i ka hija skuadrës braziliane, cila është. Po, ama nuk vodhi gjë. Në kuptimin, parashtoi atë episod që ndodhi në ndeshjen e parë me Kroacinë. Unë mendoj se por nuk është se vodhi gjë. Unë mendoj se të shkosh deri në penallti, mendoj se është vjedhje. Kjo pa qartë me Kilin në një ndeshje përpara me Meksikën, ku Brazili vuajti shumë, por edhe me Kilin gjithashtu. Ndërkohë edhe me Kolumbinë, e cila ishte një ndeshje totalisht e dominuar nga Kolumbia, pavarësisht se rezultati i përfundoi 2-1 në favor të Brazilit, ishte një pjesë e parë e skuadrës braziliane ku dominoi në të gjitha aspektet e ndeshjes, por në pjesën e dytë pam një Brazil të sfumuar, një Brazil të qetë, ndërkohë një Kolumbi agresive, e cila nëse do të kishte patur edhe pak minuta në dispozicion, mund ta kishte çuar rezultatin në barazim dhe mund të ishim drejtuar dhe kohës shtesa apo më tej edhe penalti. Dua të them që Brazili nuk arriti deri në kaçe me forcat e veta, po edhe pak me favorizimin. Pak ndim. Ndërkohë që jam shumë dakord me Leon që arbitri japonez i dha një ndihmë të jashtëzakonshme Brazilit në fazën e grupe, ndoshta me një gjykim më objektiv, Brazili nuk do ta kishte kaluar fazën e grupe dhe për hir të atij populli që dëshiron futbollin më shumë se çdo popull tjetër në planet, do të kishte qenë më me fat që ajo shtyllë e lojtarit Kalerit Pinilla në minutën e 120 të kishte qenë në kuadrat, ëndra braziliane të përfundonte aty, një humbje dinjitoze me një kil të jashtëzakonshëm në një derbi amerikan jugor. Në fazën e 1/16-tave do të ishte më dinjitoze nëse aventura braziliane ndalej aty se sa të shkohej e sforcuar të katapultohej ky Brazil në gjysmëfinale dhe aty do të denigronte të psonte të sfatën më të rëndë në historinë e gjysmëfinaleve të këtyre botërorëve. Dua të them që shenjat me kilin Brazili dha kur lojtarët e jashtëzakonshëm Vidal, Sanchez tribluan dhe bën sampa, kur vetëm fati i mohoi kilit Kalimin e grupeve dhe një portier i jashtëzakonshëm si Julio Cesar, që duhet them, ishte një portier i jashtëzakonshëm në pritjen e penaltive, por gjatë lojës pati gabime shumë të rënda, pasi duhet them në ato 10 gola që psojnë në dy ndeshjet e fundit gjysmëfinale, gjysma ndoshta ishte në fajt portierit. Artur, nuk e di ç'mendim keni lidhur me
atë që sa po thënë pak më parë, Leonida e preku disi, Brazili ndosha nuk e meriton dhe të ishte në 4 skuadrat më të mirat i botërori. Për Brazili ka shumë për të folë. Unë kam mendimet e mija, kuptohet që selektimi i Brazilit ishte bërë me shumë mangësie. Pra, për mendimin tim, fajtori kryesor, nuk e di nëse do të trajtojmë më pas, ishte selektranjeri i Brazilit. Pra, ai mban përgjegjësi pasi një shtet i madh me një numër pafund futbollistësh, një shtet, një ligë futbolli që furnizon gjithë klubet më të mira të botës me futbollista, të katandiset në një gjendje të tillë që të psoj gola pafund në një kohë që futbollistët e Brazilit mund të jenë aq sa të mushin stadiumet e Brazilit, kjo ishte një, për mendimin tim, një përgjegjësi e madhe ose një papërgjegjshmëri e stafit drejtues të Brazilit. Është një staf i madh që vëzhgon futbollistët, që selekton futbollistët, që i stërvit, i teston dhe i mbledh i grumbullon kombëtare. Për mua puna që kishte bërë ky staf ishte shumë i gabuar. Ne kemi parë një Brazil kalçetoje, nuk kemi parë një Brazil që peshon. Për mendimin tim, historia e Brazilit, Brazilit madh, ka përfunduar në kampionatin botënor 2002-shit. Ajo skuadër fituese kishte akoma emrat më dhej, Brazil siç janë Ronaldo, siç janë Rivaldo, siç janë Roberto Carlos, lojtar që i peshonte shumë fanela dhe futbolli. Pas këtij Brazili, ne nuk kemi parë më Brazil të rënd, Brazil të madh, Brazil që të imponon frikë kur luhet futboll. Ky Brazil ishte shumë fragil, shumë i thyeshëm, një Brazil i lehtë, një Brazil me lojtar që nuk peshonin, një Brazil me një sulm qesharak, ku vetë tifozët brazilian e fishkollyen sulmin, duke filluar me qendrosulmuesin e tyre Fred. Kishe marrë një lojtar Flamengos që s'jam majë do të me nëmërë se nuk impresionoj dhe kur nuk, dhe unë kur nuk impresionoj, nuk kam se di majë me nëmërë dhe futbolistëve për statistikë, nuk i dua. Kishe një futbolist si Bernard që nuk e di se qarë roli kishtë në skuadër, pra pam një Brazil që deri në atë vit që thëshun pesha e sulmit ka qenë e jashtë zakonshme, me një fuqi shpërthyeset madhe, me goleshënues race, pam një Brazil që s'bënte gola, që s'shënonte gola. Pam një Brazil që mes i fushës nuk e di se si funksiononte. Pra pam një Brazil që kishte gjithsej dy futbollistë, dy çandërorë të Brazilit ose dy mbrojtës të qendrës, se tashin nuk luajn më stoper libero, por luajn dy vjen vit drejt, që ishte Thiago Silva dhe ky lojtar David Luiz. David Luiz. Dhe pjesa tjetër nuk e vlen të diskutosh. Pra për mua ky Brazil urgjentisht duhet bërë revolucion. Pa duhet të ribër. Jo duhet të ribër, por duhet të shoh të mësoj nga Europa se si luhet futboll. Pam i Brazil që njifte skemat e lojës. Pam dy skuadrat më dhaja europiane që bëshin skemat mahnitshme, si së Gjermania dhe Holanda. Artur, tu duhet mësoj Brazili prapë si shka mësoj 74 nga Brazili. Artur, do të ndryshon të këj Brazil nëse të do të ishtë thirur Pato, Robinho, Kaka dhe Ronaldinho. Shiko, nuk flasë për Brazilin se është në emergjensë. Këto emra mund përdojnë për një ekip si që Shqipëria, që është një skuadër e vogël, siç është Costa Rica, siç janë skuadrat e tjera, Belgjika, po themi që paraqit në mënyrë dinjitoze, ku këto nuk paraqiten mirë, themi atë sikur të kishte marrë këto 2-3 futbollistë. Po të ngeli Brazili, më thonë po sikur të kishte marrë këto 2-3, unë nuk e analizoj kështu. Unë them Brazili ka futbollistë pafund, por selektorët e Brazilit, ato që paguhen nga taksa paguesit brazilian për ndërtu një skuadër futbolli, ato për mendimin tim kanë qenë dembela kësaj radhe, nuk e kanë hyrë avionëve, që të shkojnë të ndjekin ku i kanë lojtarët, si paraqiten lojtarët në kampionate të ndryshme dhe mos të mbetheshin këto tre telefonata, ke Reali, ke Barcelona, e nuk e di ku. Dhe ka Parisin tek Milani. Po tani një trajner ka shumë të lehtë turë për të përzgjedhur lojtarët. Tani ka metoda më të ndryshme, teknologjia ka avancuar dhe nuk është e nevojshme të shkosh deri. Jo, duhet të shkosh të shohësh si stërviten, çka kondicione kanë. Ku janë? Kus janë? Çfarë përgatitje fizike kanë? Sepse po nuk e ndoqë futbollistin në procese stërvitore siç veproi të tjerët, nuk arrit dot. Këtë bër gjatë. Ata që bën xhanin e Biazit. Unë mendoj se përveç të xhanit Biazit ti merr kampionën. Gjermanën ndërtuan struktura alla braziliane në Gjermani. Ndërtuan kampuse me kushte si Brazili. Ky është seriozitet.
Gjermanët arritën të gjejnë një shqiptar e futën vëmtare. Pse ka gjendje të mirë fizike? Ka gjendje të mirë. Pra kshu punohet. Kshu punon trajneri mirë, selektori mirë. Pra gjermanët janë serioz. Pra i kushtojnë shumë vëmë. Kurse ky çfarë bëre? Ku i kam lojtarët? Kush janë klubet më të mira? Barcelona, Reali, Chelsea, sa brazilian kanë aty këto. Merë me celular, grumbulloj, me Oscar, me ato lojtarët që për mendimin tim ka shumë tjerë më të mirë Brazilit. Që mund t'i fusi me shumë dhe dhe këtë da të regoj koha, mund t'i fusi me shumë, për vendimin tim, aji që aty ku fillon dhe mbaron për gjejësi, i kësaj, këti Brazili katastrofal, është Skolari. Skolari. Skolari për vendimin tim, s'kishtë më gjenjë fituse, s'kishtë më grinte në duhur për t'a quë Brazili dy gutuat, aji është kampion botën 2002, drejtoj Portugalin, drejtoj Chelsea, drejtojmë Kanada, drejtojmë klubet pasur edhe si që në klubet Azerbajxhan, zi ofrojnë. Nuk është dhe dhame i rezultat dhe, në ato që drejtoj. Mori lek. Dakord, nuk është dhe dhame i rezultat dhe aspekti sportiv. Dhe kur erdi puna ke Brazili, para që i Brazil që, që më thejmë? Mediokër, shumë mediokër. Në Portugalin humë dyre në Greqisë, në Lisbonë. Po kras problematikave që nxori që vitetoi turi, unë mendoj se një ndër problematikat më kryesore që ka patur Brazili këtë viti, edhe pse lojtarët nuk kanë qenë të nivelit të kërkuar, sepse kishte mungesa në grumbullimin e lojtarëve. Unë mendoj se ana psikologjike e lojtarëve të Brazilit ishte shumë e rëndë. Kishin presion të vazhdueshëm nga ana e medias, nga ana e tifozërisë së tyre. Unë kam lexuar dhe kam parë që në spotet publicitare të televizioneve të Brazilit, lokaleve apo qendrore, reklamat ishin, publicitetet ishin gra shtatzanë të cilat apo fëmijë, pleq, plaka, të cilët i thonin ju kërkoni lojtarëve, fitoni për ne. Ndeshja ishte në një stadium të mbushur me tifoz brazilian, u pa qartë edhe hymni se sa me emocion u këndua nga ana e lojtarëve të Brazilit dhe goli parë i Müllerit, një pakujdesi në mbrojtjen braziliane, shokoi totalisht skuadrën dhe sfumoi skuadrën e Brazilit, skuadrën braziliane. Ndërkohë që ndeshja me Gjermaninë nuk mund të analizosh sepse shkoi ashtu si shkoi. Nëse Brazili sot aktualisht do të ndeshet sërish me skuadrën e Gjermanisë, unë mendoj se do të kemi rezultat tjetër, mund ta musin Gjermania sërish me rezultat 1-1 apo 1-0 apo 2-1 apo 3-1, po në ato përmasa ishte një humbje shokuese. Dhe për ta pavarësisht ajo që ndodhi ndodhi. Ishte një humbje skolare, ajo që ndodhi ndodhi. Ishte një humbje Brazilit. Për mbledhje të gjitha bashkë. Ishte një humbje strategut. Dallë ta mbaroj argumentin tim. Dhe për të ardhur më pas tek ndeshja me Hollandën, Brazili në vend që të rikuperonte me Hollandën, u trondit sërish, se unë mendoj se tronditja dhe humbja me skuadrën holandeze, mendoj se ka ardhur si pasojë shokut të marrë ndaj skuadrës gjermane ndaj humbjes së thellë 7-1, sepse një person nëse tha godisim kokë dhe do ta trullosim, ai nuk mund të ecim në ekuilibra. Po një skuadër si Brazili, pavarësisht se nuk ishte në emrin e madh që ka ky vend, nuk mund të ringrihej të paktën për një ndeshje përballë Hollandës, po ishte i njëjti zhgënjim, e njëjta paraqitje. Nuk mund të ishte momenti që Brazili të paktën të ringrihej. Mana 10 ndeshje, bën 10 ndeshje rresh Brazil Gjermani, 18 herë ka për të rraf Gjermania me këtë gjendje. I do rrim Brazil me këtë gjendje, me këtë skuadër. Brazili këtë skuadër duhet ta zhduki nga qarkullimi. Mund marr vetëm 2 lojtarë të qendrës mbrojtjes tash është parë dhe pjesa tjetër duhet largohen vetë nga Paulinho, Oscar, ku janë ku duhet Oscar etj. Maxwell është i Brazilit i grumbulluar këtu te portieri, i portier që luan në Kanada. E largojnë në Interi. Pra ç'kishte për të dhënë edhe në Itali. Përfundoi ke Queen's Park Rangers si një skuadër inferiore. E anglisit doli në kategori në Champions League e Kanada. Championship e Kanada, pra iku nga Premier. Va që këtu fillon selektivit dhe përfundon ke Fredi famshëm që e fishkëllun vetë tifozat. I lojtar sulmus që ka 100 nesh një zbasi gol. Kjo është që në sulmusi i skuadrës që aspiron të ishe kampionja botës. Ne kemi parë Brazilin të largohet nga shumë kampionatë botërore. Duke fillu qysh nga vidi 1974, kur përplas në katëshe me Hollandën dhe doli Hollandën në finale me Gjermaninë, e kemi parë atëherë, për ishe i Brazil që peshante, ishte brezi i dytë që do lindë futbollin pas fitore së 70-s,
por që lundë futbol, por nuk ishte në parametrat evropian dhe u mund 12-0. E kemi pa dërgohë dhe 78 nga kampionati me goleverash me Argentinën, fitoj Argentina 16-0 me Perun, dhe goleverash e rëzoj, e largoj Brazil, po ishte i Brazil që peshonte. Ishte i Brazil që erdhe në 82, në Brazil ishte dhe erdhe në 82. Atërë për uaj, i boni tolerim Argentinë. Ishte një, ishte u largu me shkrim e gazetesh që u bë pislik, u truku ndeshja, pasi Peruja hapi portën. Me fjalë dhe, qofse Brazili kisha rraf 3-1, 4-1 Perun, ato e rrafin 16-0, edhe doli Argentina. Ishte i Brazil që luhe... Ndeshje luhet në Rosario. Ishte Claudio Coutinho dhe trajnerë dhe luhëshin futbolistët mëdhej, si junior e të tjerë që erdhen pastaj në kampionatin botënor të 82-shën, dhe që ishte skuadra, nga skuadra, 4 skuadra në të mirët i historisë futbolit, që janë Hungaria 54-s, Gjermania 74-s, Brazili 82-shit dhe Ajaxi 72-shit i Kovacit. Të janë 4 skuadrat më të mirë të historisë futbollit, që janë bërë me anketime të ishë profesionistave të mëdhej të futbollit. Pra, Brazili kemi pa tërgohet nga këto kompetacione, kemi pa tërgohet nga 82-shit i mundën nga Italia, po e dim nëse si janë mërë dhe. Kurse këj Brazil, ishe knajsi ta kishë në grupë se rrifshe, ta kishe pra një se mundshe, pra gjithë doshë të kishe Brazilin. Masi e pamë se të qarë futbolit bone, edhe me Kroacin, që fitoj me dimë si fitoj, e pamë edhe me Meksikën, e pamë edhe me Kilin, dhe vetëm një ndesh që qiti, që ishe ndeshë me Kolumbinë. Kolumbinë, pa. Dhe gjithë, pra shumë pak për një skuadrë që ka bërë ligjin në futbolin botëror. Dhe unë mendoj që direkt të mbyllë në punën me Brazilin, sepse nuk kemi çfarë flasim më, vetë rezultatet janë konforme, nuk kemi më bërë analizën gjatë. Sigurisht do ta mbyllim me Brazilin, po një pyetje Oertit, a mund ta cilësojmë skolarin si të vetmin fajtor në këtë Brazil shkënjyes? Në këtë kohë kur futbolli është bërë një lojë shau, sigurisht strategu është ai që më përgjegjësit. Madje skolari pati kurajin qytetarët i thonë më fal popull brazilian, përgjegjësia mon. Sigurisht ai është 90% e fajt, 10% e shkëlqyer. Mënyra se si ai kishte rreshtuar, por edhe ajo listë e varfër e Brazilit me Maxwell që 30 vjeç thirret në kombëtare, me Paulinho, me Fred që shkëlqiu vetëm në Kupën e Konfederatave. Lënin jashtë të Ronaldinhos 34 vjeç, ndërkohë që Greqia merr Karagounis 37 për 38. Me lënin jashtë të Kakas që është ndoshta trequartisti, vjen te trequartisti më i mirë dhe më me fantazi në botë, pat një rilindje pas rikthimit nga Real Madridi. Sigurisht ajo listë e varfër ndosha skolari e kuptoj me dëmtimin e Neymarit se ajo listë e varfër që kishin në dispozicion nuk mund t'i shpëtonte dot katastrofës. Fanellën ndosha që vjon të jetë më shndrishme e botërorve. Ajo ka pesyje, Brazili është 5 herë triumfatori i Kupës Botës. Por në këtë botëror për fat keq është ajo që tha Leonida, efekti psikologjik, pasi edhe Peleja tha, Brazili ndoshta mund të triumfojë në Rusi në 2018, por kur në tokën braziliane, pasi edhe tragedia e Maracanas me Uruguayën e famshëm. Ashtu si kurse edhe tragedia e Belo Horizontes me humbjen 7-1, të regon që Brazili është i dënuar që në tokën e vetë mos të ngrej kur Kupën e Botës, pasi edhe lojtarët që janë ishin qaraman, kishin probleme psikologët për ta mbyllur këtu argumentin e Brazilit pasi skemi që më thënë. Lajmi fundit është që Fred kështë dhënë dërreqin e komentarja, por dje i pasi askush nuk e dhënë dhe ma. Shumë është bënuar. Shumë është bënuar. Leonida, cila ishte skuadra surprize këti botërori? Costa Rica. Pa dyshim ishte Costa Rica, ishte një ekip i cili nuk mendojsh kur se do të kalon të atë grup të vështirë që kishte përballë Anglin, Uruguayn dhe Italin. Dhe Italin. Eliminoi ose mori rezultate pozitive dhe është skuadra e cila u largua së bashku me Hollandën, në shtëpinë e tyre morën valizhet pra pas një humbje gjatë këtij botërori. Zhvilluan gjithë ndeshjet, morën maksimumin prej tyre, ishin të kënaqur aty ku ishin dhe u kthyen me nder në shtëpinë e tyre. Do të thash skuadra më surprizë le të themin thonë za skuadra madhe e cila dështoi që pikërisht Spanja dhe Italia, të cilat u larguan që në fazën e grupeve dhe së bashku me Portugalinë e Cristiano Ronaldos. Edhe Anglia. Anglia nuk ishte, nuk i mësejtë që ta kalon dhe grupin, se kishe një grup të vështirë me Uruguayn dhe me Italinë. Kështu që mendoj se... Të Anglia ishe favorite? Nuk ishe favorite Anglia në këtë grupi. Grupi ishe një grup shumë para Costa Ricës në letër. Po nuk ishe, dy skuadra dalin grup dhe ishe Uruguay më i favorizuar dhe Italia, nuk ishe Anglia.
Edhe Anglia pati probleme në grumbullimin e lojtarëve, kishte lënë jashtë tekniku anglez, kishte lënë emra të mëdhenj siç është John Terry apo siç është Rio Ferdinand dhe pam fare qartë që Anglia çaloi në repartin e mbrojtjes. Eliminimi i Italisë, Anglisë dhe Spanjës ka qenë vërtet si papritur dhe edhe në emisionet tona e kemi diskutuar, por nëse do të përmendim vetëm një emër, cila ka qenë skuadra më zhgënjyese e këtij botërori? Nëse do të përmendim vetëm një emër. E tham, Brazili. E tham, sepse këto tjerat që kishin përgatitur i treguan fushë dhe hikën, morën valizhet dhe hikën. Skuadra më zhgënjyese që erdhi për prapë, kthehemi prapë ke ishte Brazili. Zhgënjim ka Italia, jemi zhgënjur. Nga Gjermania, nga... Jo, kishtë disa skuadra që zhgënjur. Nga Spanja. A ne e thash me një emër? Jo, janë shumë skuadra që në zhgënjur. Me kaj që pritëshin që ti ishin favorite, për shumë në Spanja, ishe skuadra që e qoshin derin katë që pa frikë gjithë specialistët futbolit. Pra që se diskutoshin, katë skuadra thoshin Brazili, Spanja, Gjermania dhe një tjetër. Po, dhe Argentina po thejnë. Dhe Artur, ishte një ironia skolare dhe që tha që arritja në, duke i kërkuar të falur një meherë kombet brazilian, por a i tha të mos harrojmë tha, arrim në kaqe që nga 2002, që është një objektiv që se këshim arritur në tre kampionate fundë botërore. Shka, skolare dhe gjerë argumenta. Skolare nuk u thërrit aty me që Brazilin ashtu si e që në kaqe. Skolare u thërrit si ekspert, se kishë një trajner tjetër që fitoj kubën në konfederatave, por brazilianve special nuk i pëlqeu ai trajner, ndrun trajnerin edhe shkuan aty ku shkuan. Pra bën një gabim. Këtë gabim e pati bërë më përpara Italia me fitoi kampionatin botëror me Lipin 2006. Po, me Lipin, po. Me Lipin. Lipi shumë bukur dha dorëheqjen sepse nuk mund bëhet dot më biz dhe mori Donadonin. Në 2008 shkuan me Donadonin kampionatin evropian që e fitoi Spanja. Kishte u bë superfaqia e futbollit botëror. Që uraf ka Slovakia. Për 8 vjet. Po. U bë superfaqia e futbollit për 8 vjet, pra dominoi gjithçka Spanja. Që nga 2008, 2010, 2012, Spanja dominoi gjithçka në futbollin botëror dhe futbollin e klubeve. Ato i morën të gjitha. Edhe kampionatin evropian 2008, edhe kampionatin botëror 2010, dhe kampionatin evropian 2012. Pra Spanja ishte superfaqia e futbollit, pastaj mos harroni ç'bën klubet spanjolle. Si Barcelona, Real, Atletico Madrid. Atletico, kjo skuadra tjetër që mori kupën në UEFA-s, se s'pom vjen dashim e vet. Sevilla. Sevilla kanë kaq vjet që bëjnë, kanë vendosur hegemoninë në futbollin botëror. Dhe për mendimin tim, qoftë Spanja mund ta tolerojë më së fundi një cikli, kurse këto të tjerë janë pa tolerueshëm. Pra ky që gabimi që bëni për edhe mori Libi e qa me fjallë dhe e Leonida pati një luft në Afri, këte ka bimë bërë i Brazili e more skolare në zorin 2002 këtu marode roli skolare dhe gjendesh si që gjendën të një emër mëra të falë duhet më dhe replike me Arturin dhe Leonidën për Diego Costën atë pra të se qëfar tha me qëfar dha me Atletico Madridin pati një luft në thojza mes Brazili dhe Spanjës se cilën falel komtarë dhe vishte. Për atësut si kurse ardhën punët, besoj se Brazili nuk është gënjurë që nuk e mordi u kështë tjo. Nuk fitohet me futbolist, fitohet me ekip, është bën skuadrë. A i që përjon grupin, fitohet kampionatet. Dhe këte ka të regu futbolin modern. Italia në 2006 bërë i grupin, s'kishe individualitetet në lajë. More kampionatet në bëtërorë. Gjermania e fundit bërë i grup. Lojtarët nuk mund të fush këtë Gjermania që ky ishte më i mirë se ky. Nuk mund të bësh diferenca midis Müllerit dhe edhe këtij të famshëm që ka blerë Real Madridit Kedirës. Në fushor, jo Kedirës. Ozil. Ka blerë tash lojtar. Ky Rodriguez. Toni Kroos. Toni Kroos. Nuk mund të bësh. Ky është më i mirë se ky. Lojtar lam i famshëm që nuk i oksidohet. Janë të gjithë një nivel ata. Me këtë dire që thua ti, të gjithë janë formën kompleks, nuk më të thua që kjo është yllë dhe këto jo, dhe janë gjithë. Kjo ishë veçanë Gjermanisë, kishë një skuadrë shumë mirë, asë një furi klasë, si që kishë Argentina, por të gjithë... Gjime janë letarë shumë të mëdhe edhe, por nuk kanë një. Spikator. Janë gjithë grupë, janë gjithë letarë që i kërkojnë klubet me shumë e kolosale edhe. Kërkojnë, por nuk e kanë kur vlerën e Kun Agüerës. Këto janë budalliqe. Vlerën e Suarez. Qa bërë Kun Agüerë? Letare me i shumëtuar ishe më brëndë. Nuk e diskutoj, po takën letrë ka një vlerë dhe më të lartë se mire. Më letrë dhe në do marrën kupën. Letrë dhe mbrojtja brazilianë shkon të 200 milion euro, po problemi është që u qa. Letarë gjermanë në letarë të shkryqyshëm, nuk janë kur të që përmendit ju, më të mirë sa ta. Ja të disiplinuarë.
grupin, kanë grupin, dhe, dhe nuk shkëlqen vetëm njërit, por shkëlqen që të gjithë, dhe marrin kampionatin dhe dalin finale. Leonida, duke përjashtuar Skolarin, për cilin folën pak më parë, tre trajnerët e tjerë të gjysmë finales, Van Gaal, Sabea dhe Love, i cili sigurisht e mbylli me mënyrën më të mirë, duke korzuar skuadrën që drejtonte si kampione e re e botës. Që mund të thoni për këta tre trajnerë të cilët kaluan skuadrat e tyre në nivellet më të larta të këti kampionati? Për mendimin tim, trajneri më i mirë i këti botërori ka qenë Van Gaal, i cili e qoj Hollandën me emra jo shumë të njohur deri në kaqet të këti botërori, madje nga pika barë dhe penaltive u larguan nga ky botëror dhe nuk mund asnjëherë. Dhe nuk mund asnjëherë dhe mund të shkuar edhe finale dhe pastaj nuk e dinim se si mund të kishte shkuar punët dhe mund ta kishte marrë Hollanda kampionatin botëror. Mendoj se është trajneri më i mirë krahas dy rivalëve, dy kolegëve të tij që do në finale, Sabea. Unë mendoj se Sabea është një trajner i cili është rishtas në detyrën e tij, ka vetëm 5 vjet si trajner. 54 vjeç ka marrë drejtimin e një skuadre për herë të parë. Po, është trajner shumë liberal që dëgjon edhe lojtarin më pak titullar dhe me mendim. Dakor, po kjo është një mangësi e madhe për sa i përket kombëtarëve të tjerë, siç është kombëtarja e Argentinës, e cila i këto mosmarrveshje dhe këto dëgjime që përmendet ti i kushtuan shumë shtrenjtë këtij trajneri sepse nuk të rriti një nga lojtarët kryesor dhe më në formë të Argentinës, i cili është Carlo Tevez, lojtari sulmues i Juventusit, që me golat e tij e çoi Juventusin në shpalli kampion me shumë pikë përpara Napolit. Me shumë pikë, edhe pse ju personi sa i përket trajnerit Lapu, mendoj se është një trajner i zgjuar, një trajner shumë i mirë, por që mbrapa tij qëndron një gardë e madhe dhe një shumë specialist mbrapa tij. Unë kujtoj para disa ditësh një skaner të cilët i kishin bërë studentët e Kölnit skuadrës Argentinas, e pra jasjen të gatshme. Van Gaal është ai që vendos vetë për gjithçka, për skemat, për interesohet për formën e çdo futbollisti të tij, por edhe të futbollistëve të skuadrës së kundërshtare. Ndërkohë që trajneri Love ja superojnë shumicën e skemave. Gjithsesi, ai pastaj këto sugjerime, këto informacione, besoj se ai selekton se prandaj është aty. Nuk besoj se i merr të gatshme çfarë informacioni. Jo se i merr të gatshme, por kjo është një ndihmë e madhe, ndërkohë që trajneri Van Gaal ne po përzihemi një trajneri më të mirë në sytë e mi ose prandaj thart që ju besoni vërtet se mostirja fjala vjen, meqen e përmendët e Tevez ishte nga që trajneri i Argentinës Sabea ka dëgjuar shumë lojtarët e tij. Ka qenë pikrisht Lionel. Shikoni si arsye këtë? Po shikoj si arsye sepse Lionel Messi ka qenë ai që nuk ka preferuar që Carlo Tevez të jetë në kombëtarin argentinase dhe të mos harrojmë deklaratë të Maradonës, legjendës argentinës, i cili tha që shkuam në Brazil me sulmin më të mirë, por u kthyem me mbrojtjen më të mirë. Pra skuadra e Argentinës që një sulm shterp, i cili realizoi vetëm 3-4 herë gol, domethënë, dhe pati një mbrojtje të qëndrueshme e cila çoi deri në finale. Që mendim do të kishit ju lidhur me tre trajnerët që sa po thashë pak më parë? Për mua, trajneri më i keq i botërorit është Roy Hodgson, që me anglinë e tij na ritregoi përsëri atë futboll të viteve 70 dhe 66 kur Anglia fitonte kampionatin e vetëm botëror. Trajneri më i mirë i botërorit për mendimin tim është Alejandro Sabea. Më pëlqen e fryma liberale, gabim të madh bëri që nuk mori sulmuesin kryesor Tevez të Juventusit dhe thirri Palacion, një lojtar i cili tek Serie A është mediokër, por në kampionatin botëror nuk mund të heste përpara. Megjithëse më pëlqen fryma liberale e Sabeas, pasi në mënyrën e ndërtimit të informacionit ai pyet të 22 lojtarët. Këshillohet me ta, i treton si miq, si i barabartë mes barabartëve dhe e ndërthur formacionin duke konsultuar. Pa këtu e shikoni dhe suksesin e këti trajneri. Nuk është ai trajneri diktator i llojit Mourinho apo i llojit Love. Është një model tjetër. Dhe deri sa ai me Argentinën e tij e çon deri në finale, tregon që si trajner ka vlera. Ndoshta gabimi vetëm i Sabeas ishte mosthirrja e Tevezit. Ndoshta edhe Lamelas nga Tottenhemi dhe marrja e Rodrigo Palacios. Pasi kanë mbintin me ato raste që ju kryuan, një Tevez i freskët do të ndëshkonte Gjermaninë. Por ndoshta thirrja e Tevezit mund të prishte ekuilibrat në skuadër, pasi thuhet në media që nuk shkon mirë me Messin, edhe ndoshta Argentina nuk mund të shkonte finale
por teve si duhet ishte Ajasin Mung i munguar. Ishte zbulim Alejandro Sabella, një trener anonim, jo vetëm në botë, por edhe në Argentinë, pasi 54 vjeç mori modelin një skuadre, sigurisht ka qenë në brendësi të futbollit, por me veçanta tjetër, deri pak muaj më parë ai refuzoi një ofertë miliardere nga një skuadër arabe për të përgjigjur thirrjes së Federatës Argentinase, vendosi të shërbente futbollit Albicelest, e çoi në finale. Besoj se edhe justifikoi besimin e drejtuesve të Argentinës. Ishte Argentina kishte një çerek shekulli më natë që nuk prekte gjysmë finalen. Është sigurisht një trener revelacion që duhet të gëzojë maksimumin e respektit. Leonida, po ndoshta u thua edhe nga lojtarët, pas që nuk dhanë rendiment nga Messi ndoshta, që nuk pa. Leonida më mirë Sabella, i cili siç e thatë Oerti 54 vjeç mirë për herë të parë një skuadër kombëtare. Apo Scolari që vinte me titullin e kampionit botës në 2002-shin dhe rikthehet prapë në profesionin braziliane. Scolari nuk është se është një trajner i dështuar. I dështuar është vetëm për faktin që u rrap në Gjermani dhe u eliminuan në mënyrë më të turpshme, po katër skuadrat dështoi. Dakor, po katër skuadrat që shkuan deri në gjysmëfinale, njëra prej tyre do kualifikohet. Fati i keq është që u skualifikua Brazili dhe po fakti që ai quhet i dështak tashmë është që u rrap me rezultat shumë të thellë. Pra nuk reagoi skuadra, nuk është ajo përgjigj. Pavarësisht se ai kishte besim plot tek Hulk edhe tek Fred. Pa dashur t'ju kthehemi prapë. Patjetër. Por ai u zhgënjyen në skuadra. Pati pikën më të fortë, pati repartin e mbrojtjes, ndërkohë që reparti i mbrojtjes ishte reparti më i dobët i këtij Brazili. Lere ça themi ne ça diskutojmë, nuk kishte Hulk apo nuk kishte. Ata kishin probleme në mbrojtje, nuk është se kishin probleme në sulm. Gjatë kohës që ishte Neymar, skuadra e Brazilit nuk rrinte pa shënuar. Ishte noi Kroacis, ishte noi. Okej, po një skuadër e madhe që ishte noi Kroacis, një lojtar, nuk e di pas cilësohet më si e tillë. Absolutisht, po ishte një tronditje nga ana psikologjike, thamë me diskutuam atë që presioni vazhdueshëm, mungesa e Neymarit, mungesa e Thiago Silvës, qoftë ata do ishin fush, nuk them se nuk do ishte rraf pra Brazili, mund të ishte rraf edhe 7-1. Po kam fjalën që ana ata u tronditën nga ana kanë psikologjike. Artur, nëse do t'i rikthehemi pak finales djeshme, u pa një Gjermani Argentin ku Gjermania kishte le të themi iniciativën, por rastet më të pastra i kishte Argentina dhe me më pak kujdes apo profesionalizëm do të thoja fushën e lojës, Argentina mund të ta mbyllte lojën. Tashi futbolli është gol. Kush bën gol fiton. Kështu që ajo i busjeshë Gjermanisë që e qoj suadën si lokomotiv dhe i minutën e 120 dhe palodhër, ndrimet e trajnjerët unë do të hyqë i këtu ke këto, sepse ke këto trajnjerët për mu lëvi së dhe shtrajnjerët me i mirë i përfajsuaseve në botë, pa dyshim. Për herë të parë e qoj Gjermanin në trullin e Ameriko-Latin dhe mori kampionatin bëtëror, pra i ktheu lavdin e Europës, fitoj kundra ekipit që i kishë rarë kishte tabu dhe lexez në Brazilin, pra thyu një mit të futbollit gjerman, pra më poshtë një nga kundërshtarët që s'an poshtë dot, siç është Brazili ka ngelë që vetëm Italia që ti thyu këto mitet. E çoi skuadrën deri në finale me një freski fizike të admirueshme. Është një takticien i shkëlqyeshëm, është gjeometrist shumë i mirë, pra lojtarët e Gjermanisë i bërit luajnë si luajnë gjermanët dhe jo siç do ta bëjë ai Bayernin ky trajneri spanjoll Guardiola tika taka në famshme, pra gjermanët folin gjermanisht në futboll dhe kjo është meritë pa diskutim me trajnerin Joachim Löw që është selektori më i mirë i përfaqësuesve sot në botë, sepse qysh ka kom momenti që ai është kurorzuar se trajneri i Gjermanisë, ai nuk është ndar vendeve të nderit në futboll derisa u kurorzuar me titullin kampion botë për herë të katërt barazoi Italinë në territorin gjerman. Tash i themi kë finalja. Është ashtu si thotë Juve, po ti kapi statistikat. Kush e mbajti më shumë topin, kush dha më shumë pasime, kush qarkulloi më shumë, kush vrapoi më shumë, është Gjermania në gjitha parametrat e futbollit. Ndërkohë që del Argentina pak më racionale, pra, nëse Gjermania ka gjithë ato parametra, Argentina duket më shumë para portës, më shumë rrezikshme. Tash Gjermania edhe këtë kishte menduar, por kanë port një lojtar, një portier të mrekullueshëm që është padyshim portieri më i mirë në botë, që nuk e lan balta asnjëherë skuadrën Gjermane, po e qoj deri në fund si një kapitan i vërtet, kuptimin e drejtimit të skuadrës dhe që ishte pikë shumë e fort në përfaqësuesin Gjermane. Pra, të gjitha këto u barazuan me 0, po të marrim parasysh edhe
një rast flagrant që pati sulmuesi kryesor i Gjermanisë i Argentinës që shikuin, i mori një pas nga lojtar gjerman që u kthy në asist dhe shpërdoroi në mënyrë më të keqe. E administroi dhe shpërdoroi në mënyrë më mizerabël të mundshme. Ky ishte sepse përderisa kemi të bëjmë ndeshje që shkojnë 120 minuta dhe me zot presimi gol, ky gol i buzëqeshi gjermanëve që futën në forcë freskë siç ishte Götze dhe që në momentin që ai po e fuste trajneri bëri një psikoterapi të shkëlqyeshme dhe tha ti do na japësh kampionatin botror, ti do e bësh golin dhe u profecia ti u korrëzua me gol dhe që i dha Gjermanisë titullin kampion. Ekzistojnë edhe klasa që ditën e sinos. Pra ç'a themi? Atëherë këto janë gjitha kalkulime të bëra që më përpara, janë skema që janë aplikuar në seancat servitore dhe që shkoi Gjermani që erdhi dukorrit dhe u korrëzua me sukses. Pra gjithë respektet për trajnerin Joachim Löw që ndërtoi një skuadër pancerash perfekte, fuqishme dhe që morë kampionatin botëror pikërisht Brazil dhe i kthev dinjitetin e Evropës me të kurorizim titullit, duke kaluar si thashë në fillim të emisionit 11 herë kampion e botë skuadrat europiane, duke lënë dy kampionate botërore para Amerikën Latine që s'është di që do ta thellojmë avantazhin kampionatin botëror që do bëhet më sepse do flasim prap gjurmën e Evropës kampionatin botëror. Në tre finalet e fundit, dy finalet e parafundit ka qenë krejtësisht europiane, Itali-Francë dhe Spanjë-Holland. Ndërsa tashmë Argentina del finale, çka tregon që futbolli amerikan i lugor ka dalë në krizë totale. Argentina alert këtë kampionat botëror nuk e nisi si pretendente e fortë thoya. Me një lojë disi para herës pse jo dhe zhgënjyse. Dhe erdhi me një lojë në rritje derisa mbriti në ndeshjen e djeshme, një ndeshje që të paktën për mendimin tim e interpretoi në mënyrë perfekte. E interpretoj, për ndoshta kombi Argentinës u tradhtua nga këmbët e Messit, nga njeriu simbol, i cili gjithnjë është dënuar të jetë në hijen e Maradonës, ndoshta i super konsum me Barcelonën, ka çuar atë një degradim fizik sa që nuk vraponte dot si më parë. Të gjithë e dimë atë Messin e tmerrshëm me Barcelonën, kur tiki-taka e famshme dirigjoi për këmbët e tij. Ai nuk prodhoi atë tangon e famshme argentinase, humbi edhe një rast në diagonal, në rast të tillë 99% e Barcelonës kishte gol, çka tregon psikologjikisht ka qenë nuk është më Messi i parë, por edhe fizikisht. Megjithatë, një gabim tjetër për të analizuar punën e Alejandro Sabellës ishte ndryrimi i Lavecit, për mua ishte lojtari i Napolit, ishte pika më e fortë e Argentinës që po e vente në vështirësi serioze mbrojtjen gjermane. Ndoshta nëse Laveci do të kishte qëndruar në fushë edhe disa minuta, do të mund qënon të Argentina edhe për faktin se Kun Aguero ishte komplet një lojtar fantasm, nuk në dha ato triblimet fantastike që i mësuar të shojnë nga ishtë lojtari i Atletico Madridës dhe lojtari i Manchester City në Premier League. Leonida, Messi mori dhe titullin në përfundim të i botërori si lojtari më i mirë, mori topin e artë, është një titull honorifik më tepër se nuk e meriton dhe ndoshta. A ishte Messi në lartësin që të paktën skuadra Argentina se priste nga ky futbolist? Apo kjo skuadrë kishte edhe disa problemet brëndshme, qoftë nga mungesa e 2-3 elementve që u tha këtu pak më lartë, si që ishte Tevez, apo do një tjetër? Për mendimin tim, Argentina ndërshkoj Messi. E gjithë Argentina prisa shumë nga i futbolist, sepse dhjetë që është futbolisti më i mirë në botë, dhe jo më kotë ka një serial top është artë, por problemi e ti ishe kondicioni fizikë. Messi ka pas probleme gjatë këti sezoni, tek skuadra e Barcelonës, ku vazhdimisht a i kishe shqetësime fizike, por dhe nuk erdi në formën e timë të mirë për këtë botërorë. Gjithë disa mendorni se për eruante vetën për botëror, për pas ka qenë krejt e kundërta, pra nuk pas ka qenë e vërtet që Messi pas ka pas... Nuk zonë dhe formë të mirë. Ndërkohë që në finale aji nuk është përveç të 2-3 rasteve, unë nuk e pash me Messi që ti ishe aji lojtari decisiv, unë i bashkoj mendimit të Oertit, për mendimit tim, lojtari më i mirë i kësa Argentine ka qenë... Mascherano, por edhe Laveci. Mendoj se bërë një gabim tekniku Argentinas me ndërimin e
e Lavecit me kokë për kokë me Kun Agueron. Aguero është një lojtar që rrimë më tepër në sulëm dhe nuk është lojtari që të rriqet mes fush dhe merr topin për të çarë përpara të sigurisht e bën edhe Laveci, pra nuk është në gjendje fizike në nivelet e Lavecit. Lavecin e pam në disa lëvizje gjatë finales ku shpërtheu në të dy kratë e fushës, sepse mbrojtja e Gjermanisë e tillë që vendosur. Mbrojtja e Gjermanisë Joachim Löw që vendosur mbrojtjen shumë lart. Pra i vetmi lojtar i cili kishte mundësi për ta çarë të mbrojtjen dhe për të ikur dhe fitonte dy luftimet e shpejtësisë me gjermanët. Dhe po, dhe ishte pikërisht ishte Laveci. Mund të ishte Di Maria, por për fat keq Di Maria u dëmtua dhe nuk kishte i gatshëm për Teknikun Sabea dhe Laveci ishte vetëm alternativë. Pasi Messi ishte totalisht i tërhequr dhe nuk bëri asnjë veprim përveç se veprimit të minutave të para ku shpërtheu dy herë në krahun e djathtë që pam teksa lan mbrapa mbrojtësin Hummels dhe rrezikoi dy-tre herë, por vetëm këto ishin dy-tre raste të Argentinës, ndërkohë që pati edhe një rast në minutat e pjesës së dytë, ishte totalisht i paqartë përpara porte, një mes i cili për mendimin tim, unë mendoj se ishte sozia e tij në fushë dhe jo Messi i vërtet, sepse Messi të tilla raste nuk i fali, ishte vetëm për vetëm me portierin Neuer dhe gjuajti në mënyrë amatoreske duke duar topin te vis fundore disa metra larg shtyllave të portës. Pra ishte, unë nuk mendoj se dhe po ta kapësh dhe ta analizosh mirë problemi më i madh i Argentinës në këto finale të këtij botërori ishte pikërisht Lionel Messi. Për të ndalur dhe tek skuadra e re kampione e botës, Gjermania, Artur, fitoria erdhi nga stoli. Qoftë nga dy futbolistët e zëvendësuar, Schürrle dhe Götze. Ishin pikërisht ata dy me kombinim me njëri tjetrin që i dhanë fitoren në minutin 117 të skuadrës gjermane. Çka do të thotë se Gjermania kishte edhe një stol mjaft përgatitur mbrapa. Nuk ka diferencë stoli gjermanisë me lojtarët. Gjithë luajtën, ishin lojtarë formacione. Dikush u përvumi një skuadër, ja përshtatja i lojtarët, skuadrave që luajnë. Në fillim kishim atë Götzen, pastaj u improvizua Götzja me lojtar tjetër. Mungon të Schweinsteiger i futi lojtar. Pra Gjermania 22 lojtarë, nuk ka lojtar. Këto janë stolit dhe këto janë. Pra ato stolit rrallë mund këtë qëllun e futbolistin nuk ka qenë. Që nuk u aktivizua. Ato janë gjithë titular të skuadrës Gjermanisë që luajnë në funksion të skuadrave ndryshme. Pra ja, kjo është i perfekcion që ai kishte arritur të bënte me skuadrën gjermane. Schürrle është lojtar i shkëlqyeshëm, luan në Angli, kam kohë që e ndjek me Chelsea. Është lojtar shumë i shpejtë, shumë i mirë, shumë teknik. Dhe që pason me mënyrë shkëlqyeshme. Götze dihet që është improvisues dhe një nga gabimet budalliqe në fund që ka bërë trajneri Guardiola që mos aktivizimi i Götzes me Bayern kur ka pas Ribéryn jashtë loje. Jashtë gjendjes kondicionit, ai ka një lojtar të mrekullueshëm si është Götze dhe ai që nuk e ka përdorë. Këtë gabim bëri dhe në Champions League gjatë ndeshjeve që nuk e përdori Götzen, që është një lojtar i shkëlqyeshëm dhe që nuk u thirr kot në Gjermani nga stafi më parshëm i Henkesit që e ngritin majet më të larta Bayern Munich. Kështu që ato janë dy futbollista që improvizuar një sulm të shkëlqyeshëm dhe një interpretim që u korrizu me gol. Për mendimin tim, të kthehemi ke Argentina, ishte një skuadër rivale shumë e mirë për Gjermaninë. Nuk është se Gjermania gjeti një skuadër të dobët dhe mundi, por ishte një finale e denjë. Argentina luajti futboll, por Argentina gaboi për mendimin tim në zëvendësimin e, siç tha edhe Arti, zëvendësimin e Lavecit, që ishte sulmuesi më i mirë në atë ndeshje, dhe nuk e kuptoj në çfarë rreth pse u nis, sepse ndroi që sa marr pjesa e parë, pra ishte lojtar i freskët, i lojtar që po jepte në atë ndeshje dhe futi një lojtar si Aguero që nuk bëre asgjë. Nuk e di se nga se u nis ky trajner që bëri këtë ndryshim. Ndërkohë që dhe mungesa e Di Marias, një lojtar fantastik. Pa ndikimet e vet. Jashtëzakonshëm, lojtar fantastik, dhe nëse Messi ngeli çalaman në thojza pasi u dëmtu Di Maria, ishte pikërisht mungesa e Di Marias, sepse Messi, me gjithë ato që thamë ne që ndjehet i lodhur etj. U marku shumë fuqishëm dhe lojtarët e tjerë të Argentinës ishin të paaft, përfitoshin nga hapësirat që krijoheshin. Një nga këto ishte Higuain që shpërdoroi raste
flagrante që gjë mund të jepnin titullin kampion botë. Aq raste mund të paraqiten në finale. Kto janë cilësitë e lojtarëve? Ai e ka më mirë pun, shëndon. Ky sa kaq mirë. Ktu bën diferencë. Ktu janë diferenca. Ktu janë diferenca, është sakt. Nuk ka më diferenca siç kanë qenë dikur që ndeshësh me skuadrat e Azis apo të pjesës së Afrikës, Salvador 10-1 apo Jugosllavi Zaire 9-0. Sidomos në bistyr dy emrat. Diferencat i vendosin këmbët e futbollistëve. Pa episodet. Pra në këtë rast patjetër. Episodet. Pra, kështu ishte edhe ishte ndjeshme, patjetër. Ishte ndjeshme. Që Gjermania pra në zgjodhi asgjë. Gjermania meritoi. Shpresisht një fitore dhe triumf i merituar. O erdhi për herë të parë një futbollist me origjinë shqiptare si Shkodran Mustafi arrin të marrë edhe medaljen si kampion bote. Pavarësisht se u aktivizuar pak për Shkodrën që pati shumë flamu i Gjerman, por më vjen keq për Shkodranin që nuk zgjodhi përfaqësuesen Kuqezi. Pasi nuk më jep asnjë lloj emocioni më natë, do të isha shumë herë më i lumtur sikur të kishe shënuar një gjysmë goli me kombëtarën shqiptare dhe lojtari i talentuar i Sampdorjes të ishte pjesë e kombëtarës Kuqezi. Kuqezi, i cili ka përballje shumë të rëndësishme me Serbinë. Pse jo mos shkojmë edhe ne në Paris, siç është europiani? Personalisht nuk më jep asnjë emocioni, pasi është edhe një terren i shkelur më parë. Kemi pasur një medalje bronzi nga Ardian Kozniku, një mbrojtës shqiptar me origjinë nga Kosova që luajti për përfaqësuesin e Kroacisë në Francën e vitit 98, edhe ai mori medalje. Por mua nuk përbën lajm. Po kjo ishte arritja më e madhe, mori medaljen si kampion bote. Kontributi i Mustafit në kombëtaren gjermane shumë pak minuta më lart. Madje sipas medieve, dëmtimi i tij i bëri nder skemave të Joachim Löwit, pasi zhvilloi mekanizmin sulmues të kombëtarës gjermane. Personalisht, nëse te kombëtara gjermane do të jetë një rezervë e përjetshme, tek Shqipëria do të ishte një lider i padiskutueshëm, dhe nëse ai dhe Januzaj mund të ishin pjesë e Shqipërisë, pasi edhe për Januzan ishte një botror. Ndoshta do të ndërronim dhe ne. Do të ndërronim dhe ne. Gjithsesi, i përfunduar pa lavdi pasi shumë pak minuta dhe Januzaj duhet. Gjithsesi, përderisa Joachim Löw, ky trajner, përderisa arriti këtë triumf kaq të madh dhe ka ngritur skuadrën përfaqësuese gjermane, paktën në vitet e fundit. Falemirat, këtu ka edhe një detaj, si tifoz anglez, më jep përgjegjësinë të ta përmend. Me vërtet, Gjermania po shtroi Brazilin 7-1, por edhe Anglia të famshit Eriksson e mundi shumë thellë Gjermaninë në shtëpinë e saj 5-1, bëhet fjalë për vitin 2000, kur Anglia famshme e Gerardit, e Emil Heskit, e Michael Owenit fitoi 5-1 në shtëpinë e tankeve. Pra topi është rrëmullakët, ndoshta Rusia. Historia përsëritet. Mund të kemi edhe një revansh të Brazilit kundra Gjermanisë. E preku edhe Arturi pak më parë që ky Brazil duhet ribër. Duhet ribër se me këtë lojtar ku pjesa më e madhe e tyre sot paktën kanë deklaruar lagimin. Personalisht mendoj që Brazili është gjithnjë skuadra më e famshme në botë që përdon futbollistët më të mirë në botë. Faji është i trajnerit. Përderisa ka 5 titull kampion bote, kjo flet shumë, kjo flet shumë. Leonida tifoz angleza besoj. E mamën 5-1-shin që anglezët thuan Gjermani. Patjetër sigurisht. Po Gjermania është 4 herë kampion bote, 3 herë kampion e Europës, Anglia vetëm një kampion bote ka. Kështu që ti më 5-1-shin, Gjermania më kupat. Është vërtetë apo ne tek botërori italianë 10 herë penalti? Kjo është statistik që thua ti. Po se Gjermania është e mbushur me titull. Megjithëse Anglia djepi futbollit ka vetëm një kampionat botëror 1966, që shumë breza po vdesen dhe s'po shohin. Artur, edhe humbja 5-1 është e rëndë. Po, edhe humbja është ajo, s'po shpon. Po çfarë çfarë? Ishte eliminatore dhe ku është Gjermania sot? Atëherë këtu po kemi mbritur në fund të emisionit, pasi minutat i kemi pasur të limituara. Të nderuar miq, gjatë gjithë këtyre emisioneve të kushtuar kampionatit botëror Brazil 2014, në ka shëgjëruar dhe topi Barzuka mundësuar nga distributori i veshjeve sportive Thomas Sport, të cilin unë që i rastin ta falenderoj. Falenderoj dhe njerë Thomas Sport. Falenderoj tëftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Oert Ulqini, falenderit Oert, Artur Koriku, falenderit Artur, dhe Leonida Musaj, falenderit Leonida. Falenderit ju. Bashkë të ndëruar miqë, të takojmi në emisionin e radhës, dhe atër natë e mirë.